Live from Tirana. Live from Tirana. Kthehemi dhe jemi me logopeden Sibora Grifi, siç u premtuam, kënaqësi që jemi ne. Shumë faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes Sibora, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Sot Sibora do ndaj me ne eksperiencën e saj, por gjithashtu edhe këshilla praktike për të gjithë ata prindër të cilët po hasen edhe me vështirësi me fëmijët e tyre për shkak për të çrregullimeve në të folur. Edhe duket se tani me gjithë lidhjen e madhe që ka çdo fëmijë me teknologjinë, me internetin, me lojrat, po ashtu, duket sikur ka ndikuar edhe kjo pjesë, është e vërtetë se bora? Absolutisht që po, pjesa e teknologjisë është një ndër shkaktarët kryesor, domethënë sot, normalisht që është shumë ndikues në zhvillimin gjuhësor, që në mosh, domethënë muajt e parë prindrit zgjedhin edhe pjesën e telefonit, normalisht është pjesa e YouTube-it që për fëmijët është goxha interesante dhe ngjall interes për to, por që ndikon dhe pengon zhvillimin gjuhësor, pasi e mban fëmijën pasiv gjatë gjithë kohës para telefonit, nuk ndërvepron. Nëse nuk është prindim pas telefonit që t'i flas fëmijës, shiko, topi, kukullar, ushqi, e tjera me radhë, çfarë shikon, t'i mërtoj çdo gjë, fëmija mbetet thjesht pasiv. Mirë, këto çrregullime njihen vetëm tek fëmijët apo edhe tek të rriturit? Absolutisht, kur flasim për pjesën e çrregullimeve në të foluri, në të folur përfshin një gamë të gjerë çrregullimesh që vijnë me prejardhje të ndryshme. Ndosht që janë shfaqen që në moshë të hershme tek fëmijët, por kemi edhe në rastet tek adultët, tek adoleshentët deri në moshat geriatrike, siç mund të jenë çrregullimet e rrjedhshmërisë, çrregullimet e goditjes, çrregullimet që vijnë si pasojë traumave të ndryshme, apo do me thënë bëhet pjesa normalisht ka çrregullime që së pari bëhet ndërhyrja mjekësore dhe pastaj ka nevojë për pjesën e trajtimit logopedik. Pak a shumë këto ishin disa nga ato njerëzit me cilët logopedët punojnë edhe arsyet pse po themi mund të ketë deri diku se besoj që arsyet janë të shumta, nuk mund t'i shpjegojmë të gjitha, po në mënyrë të përgjithshme shpjeguam pak se pse mund të vinë problemet me të folurin ose të folurit vënuar, por çfarë bën një logoped? Atëherë logopedi është specialisti i cili vlerëson, diagnostikon, ndihmon dhe trajton çdo individ me vështirësi në të folur. Normalisht është goxha profesion i gjerë në varësi të individit dhe problematikës që paraqet. Bëhet vlerësimi si fillim për të parë cilat janë vështirësitë dhe më pas hartohet një plan terapeutik në bazë të cilit bëhet edhe pjesa e ndërhyrjes, duke përcaktuar pikat e forta të dobta të individit, ku qëndron vështirësia dhe cila do jetë procedura që ne do ndjekim për të përmirësuar problematikën e individit. Mirë, kuriozitete tani lidhet me sfondin e këtyre çrregullimeve. Janë të tipit psikologjik, neurotik apo fizik? Atëherë, secili nga, siç e tham, është gamë e gjerë dhe secili prej çrregullimeve, domethënë ka prejardhje të ndryshme, janë të përfshira të gjitha natyrat, varësisht të problematikës së individit. Shkaktarët kryesor, një ndër shkaktarët kryesor është edhe pjesa e gjenetikës, trashëgimia, gjithashtu është edhe pjesa e faktorit ambiental, mjedisi, stimulimi, me çfarë përballet individi dhe të tjera me radhë. Por sot kemi një temë që ndoshta në pamje të parë duket sikur nuk lidhet fare sepse kemi zgjedhur gjithmonë diçka me cilën edhe të argëtohemi, por flasim për ato këngët që ne i dëgjojmë në anglisht dhe gjithmonë kemi keq kuptuar në shqip. Tani mund të japim një shpjegim logopedik për këtë. Si për shembull Olla Çi Boj se këtë gjë. Normalisht që domethënë nga pjesën e shpjegimit të tyre dhe ato, por gjithmonë bëhet pjesa e moshës dhe pjesa kur individi zgjedh për ta dëgjuar, sepse pjesa e teknologjisë të gjithë po rritemi në ambient bilingual ose multilingual. Edhe një skemi më të tjela probleme, sigurisht, jo. Anja vitet 90, Shqipëria sa po ishte hapur, po dëgjonte dhe muzikë të re, njerëzit ishin goxhatë mdhenjë, po nuk dinin do shta gjutë të huaja, kështu që do mos do. Kështu që jemi updetuar edhe ne me këtë pjesë. Mirë, do të shkëputemi pak për të ndjekur Don't Rush Young T, Baxi, Heady One, dhe për të kthyer me Sibora Griffin.
Ndoshta, bashkëpunimi më i fundit i Ylli Limanit me Kriket, gjithashtu pjesë e Top Words e renditur edhe në vendin e dytë. Ne ndërkohë në Live from Tirana vazhdojmë të kemi akoma bisedën me logopeden Sibora Grifi dhe tani Sibora të doja të pyesja për një gjë e cila besoj ju intereson edhe prindërve, kur duhet fillojnë prindrit të shqetësohen për fëmijët e tyre që t'i drejtohen një logopedi? Atëherë, ne si logoped në momentin kur bëjmë pjesën e konsultës së zhvillimit gjuhësor, bazohemi në gurët kilometrik të zhvillimit të fëmijës. Dhe për sa i përket zhvillimit gjuhësor në moshën 12 muaj, është që fëmia duhet të thotë fjalën e parë. Ne i vëmë fokus dhe theks kryesor fakti që konsulta me logopedin sot duhet bërë rutinë, njësoj si që është konsulta me mjekun pediatër. Në qoftë se fëmija në moshën 16 muaj nuk ka thënë akoma fjallën e parë, drejtoni për një konsult me specialistin logoped, qoftë edhe për të marrë këshillimin dhe orientimin ti si prind për mënyrën se si duhet ndërhyni. Normalisht që për gjithë fokusi kryesor është e folura, por përpara se të arrim te e folura, janë shumë të rëndësishme pjesa e reagimeve, reagimi ndaj emrit, kontakti me synë, ndërveprimi social, zhvillimi i gjuhës së kuptuar, sa kupton fëmia, pjesën e komandave dhe të tjera gjitha me radhë, dhe pastaj gjitha këto janë rezultat për të arritur tek gjuha ekspresive pra e folura. Por sigurisht edhe pa u shqetësuar se ndonjëherë kam përshtypjen se edhe prindrit i ka paniku, thonë që pse fëmia im s'ka folur, pse djali im kështu, pse vajza ime ashtu. Besoj që në një mas të madhe janë gjëra që zgjidhen, le të shpresojmë apo jo. Absolutisht, për pos kësaj vëm fokus edhe pjesës ndërhyrje e hershme. Nuk mund të prisni për të parë se si do shkoj e turia. Prandaj themi drejtoni te specialisti, bëni pjesën e konsultës, jo domosdoshmërisht fëmia ka nevojë për ndërhyrje terapeutike. Ndoshta thjesht ju si prindër merrni këshillimin, orientimin se si ta stimuloni fëmijën ju vetë nga zhvillimi gjuhësor. Por normalisht në momentin kur bëhen ndërhyrja, rezultatet në moshën e hershme janë akoma më të mëdha për post të lidhjeve sinaptike që janë deri në moshën 3 vjet. Mirë, së fundmi ekziston kjo legjenda urbane apo teoria konspirative që nëse fëmijët bëjnë vaksinën, mund të sjellë vaksina autizmin. Tani, ju si kategori profesionale, keni një qëndrim mbi këtë? Atëherë, ne si logoped nuk ndërhyjmë shumë te kjo pjesë, nuk është pjesë që na takon neve. Janë mjekët pediatër zhvillimi, neuropediatër që bëjnë informimin e prindit lidhur me vaksinën. Por më aq informacion sa kemi lidhur me kërkime shkencore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe më gjatë, është hedhur poshtë. Domethënë, vaksina nuk shkakton çrregullimin e spektrit të autizmit apo çrregullime të tjera. Por thjesht në momentin që bëhet vaksina, ato shenja bëhen të dukshme. Bëhen më herët të dukshme që që prindi të jetë alert për lidhur me ato shqetësime. Por siç e thash, është diçka që ju përket mjekëve përkatës. Nga ana tjetër edhe pandemia, në fakt janë disa video në TikTok që këndon një këngë që është: nëse dhe ti e një fëmijë pandemie që nuk e ke parë kur dritën e diellit, nuk e takuar askënd, për plasit duar. Është këngë shumë e bukur, se është këngë e bukur ajo, por që përshtatje shumë e mirë lidhur me pjesën e pandemisë. Normalisht që edhe pandemia ka pasur ndikim te zhvillimi gjuhësor. Pasi normalisht prindrit kanë punuar online, fëmijët kanë qenë më të ekspozuar para telefonit dhe televizorit, sepse edhe kopshtet shkollat kanë qenë të mbyllura. Si të përmendëm në më parë, pjesa e teknologjisë ka ndikim të zhvillimi gjuhësor, kështu që ka qenë më shumë pjesë pasiviteti. Pasi ka qenë gjatë gjithë kohës qëndrimi brenda në shtëpi, normalisht që fëmija ka nevojë për përkushtim, lojë, stimulim dhe ndërveprim nga prindrit. Që nga marsi deri tani po bëhen një vit, një që kanë përshtypjen që do të shikojmë më raste fatkeqësisht për shkak të mbylljes brenda, mendon? Mungesa e stimulimit është një nga shkaktarët kryesor. Pjesa e mbylljes së kopshteve çerdheve, akoma kemi prindër që pavarësisht se kopshtet çerdhet janë hapur, nuk i çojnë për shkak të frikës ndaj pandemisë. Dhe po si mund bëjmë disa këshilla shkurtimisht? Atëherë, disa këshilla: sa më shumë lojë, ndërveprim me fëmijën. Domethënë, prindrit të luajnë me fëmijën. Jo shumë lodra, pak lodra, pasi nuk është
Lodra ishë e stimulon fëmijën, prini ju prindrit, janë prindrit ata që e stimulojnë dhe e ndimojnë. Dhe nësë prindrit duan që të drejtohen të këty si logopede, të si Bora Grifi, ku mund të gjenë si Bora? Unë ndodhe me ambientin tim, qendrën time në Don Bosco. Dhe mirë, dhe si që dëgjuat edhe vetë, si Bora në dha këshilla shumë të vlefshme për gjithë prindrit, ne kishim shumë knajsi që të kishim sot këtu në këte intervjisë, dhe falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë juve. Mirë, do të kalëm të një tek Higher nga grupi elektronik Clean Bandit, bashkë me Ian Dior, e shumë së bashku. Live from Tirana.